Përpjek jetë për plasimin e informatave i ka përsëri të dështuara. Kjo është bërë zakonshme për zyrtarin e informimit në Vitishka, ku i blokimit të webfaqës komunale. Si puna e kësaj, janë dhe ato të qyteteve tjera. Në shumë dokumente, kemi dytërim ligjorë që dokumentet jenë të publikuar në webfaqë. Ato dokumente në munges të funksionimit të webfaqëve nuk mund të publikojnë në webfaqë. Si rjedhoj, këta po detyrohen të përdorin rjetin social Facebook, ndonëse me të po e kam vështirë të jenë edhe ashtë transparent. Dokumentet që kanë përmbajtë të mdha qoftë plane, qoftë strategjitë ndryshme, apo vendime që mund më konë me 3-4 faqe, apo edhe ma shumë faqe, realisht nuk mund është me publiku në rjetin social Facebook. Kolegjumi i zyrtarëve për informim publik e edhe ata të teknologjisë informative kërkuan zgjidhjen e problemit. Por Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal e Agjencia e Shoqërisë së Informimit po ja hedhin fajin njëra tjetrës. Me APL referuar detyrimeve ligjore dhe kontraktuale do të vazhdoj të realizoj vetëm obligimet financiare për sistemet deri në korrik të vitit 2023, ndërsa ASHI tani e tutje do të përkujdeset për menaxhimin, administrimin, sigurinë dhe mirëmbajtjen e veçfaqeve. Por zyrtarët e ASHI-s që vepron në kuadrë të Ministrisë së Punëve të Brendshme përmes telefonit thanë se problemi në fjalë është çështje e kompanisë së kontraktuar nga MAPL, për çka pohuan se ky dikaster e ka për detyrë menaxhimin e punëve të kryera.